camera? Mirë se keni ardhur. Do t'ju mbaj vetëm një minutë fjalinë sonde. Në traditën shqiptare, njerëzit mbledhen kur kanë gëzime, festa, martesa, përvjetor e tjerë. Nuk do me përmend pjesën tjetër të arsye pse mbledhen shqiptarë. Po ka dhe një moment kur shqiptarë mbledhen dhe ne nga veriu, ku besoj ka shumë prende i këtu, themi që të mbledhemi një herë për shqyqyr që jemi shëndosh. Të mbledhemi sepse jemi krenarë për vendin tonë, për Shqipërinë tonë të bukur, dhe në fest, në atë ftesë që ju kemi shpërndarë, është kur aty ti Shqipëri më të nderë. Si profesor, si shteti shqiptar në të ambasadë, një ndër gjërat më të bukura që unë i përjetoj këtu është fakti që jam krenar për ju, dhe unë i krenar për Shqipëri. Pra ne dhe sonde menduam që mbledhemi këtu, të ngrem një gotë me njëni tjetërin, të gjem një rast për të bashku sepse puna, jeta, problemet, karriera, ambicet, fëmia, të gjitha elementet e jetës nga jërë na harrojnë dhe nuk na japin mundësi që të mbledhemi aq shpesh të shohim njëri tjetrin, por në një moment si ju mbledhemi dhe vërtet ndajmë gjërat e bukura që na bashkojnë ne me njëri tjetrin, gëzojmë për ato që kemi arrit dhe natyrisht shohim më lart, më tutje, për arritje të tjera. Në këtë mënyrë, unë ju uroj ju mirë se ardhni sonte këtu, të gjithëve, gjithë anëtarëve të Bashkisë Shqiptare Britanike këtu, gjithë ju që keni ardhur me sakrifica të mëdha dhe keni ndërtuar një jetë në këtë vend që ju ka dhënë shumë mundësi, por duke ruajtur ato virtyte të mrekullueshme që keni sjellë në vetë nga vendi jonë i bukur Shqipëria. Unë vazhdimisht kam qejf të them që në vendin ku jeni vendosur, ju keni sjellë në vetë virtyte të mrekullueshme. Por nga ana tjetër, keni ardhur në vendin që i ka dhënë botës aq shumë, sa nuk numërohet mira që i ka dhënë botës. Dhe ju do të jeni në fakt një farë aliazhi, një lloj përzierje e bukur e traditës së mrekullueshme shqiptare me ato që ju po përfitoni këtu nga kultura, nga teknologjia, nga arsimi, nga letërsia, nga muzika e këtij vendi këtu. Prandaj, ju uroj mirëseardhje. Ne sonte këtu kemi një ekip të televizionit shqiptar, i cili ka nisë një program serial, mund të them, me të titull pikërisht Ti Shqipëri më jep nderë. Ky program përgatitet në pothuajse të gjitha vendet perëndimore ku janë vendosur shqiptarët, të cilat ne e dimë shumë mirë që janë grupime të mëdha të vendosurish. Dhe unë kam dëshirë që ne këtu në Londër edhe në Britaninë e Madhe në atë program serial televiziv të japim atë kremin e kremit të bukurisë së jetës tuaj këtu. Kështu që keni rastin që me gazetaren Hoxha Driada të komunikoni, të intervistoheni ata që dëshirojnë, të tregoni gjërat e bukura që keni arrit, natyrisht edhe vështirësitë, asgjë nuk arrihet. Kadereja ka një fani shumë bukur që thotë çdo gjë e madhërisshme lind me dhimbje. Dhe me të vërtetë për të arritur deri aty ku keni arritur, keni kaluar edhe ditë vështira, por ja keni arritur dhe kjo tregon se sa vital jeni dhe këtë vitalitet e keni pikërisht prej atij vendi që ne na jep nderin. Mirë se erdhët. Gëzuar. Ju uroj gjithë mbarësi. Ambasada shqiptare në Londër dhe gjithë ambasadat e Shqipërisë kudo që janë, nuk janë gjë tjetër verse shtëpia të shqiptarëve. Gëzuar dhe mirë se erdhët.